Donald Trump ka drejt për një sen. Demokratia organizu një puç Joe Bidenit të ju detyru kunder dëshirës vet me u tërjek pigarës për prezident. Sigurisht që Trump nuk e ka hallin e Bidenit se për qef që ka e kështi që shtojnë maqin të mishit, po e ka hallin e vet edhe të kundërshtarit vet të ri. Ky zhvillim kaq brutal edhe kaq i pashembull, ku tërhiqet pigarës një kandidat masi që i ka fitu zgjedhjet e mrenshme, e ka kthy garën për prezident të Amerikës prej fillimit. E ka kthy garën, si më thonë, në pëcër të kres. Loja që duke e mbyllën, e që përpritej me angth veç kurërzimi Trumpit për herë dytë, tash është hap pej fillimit. Mra pa këti pu që ishin Nancy Pelosi, Barack Obama, Bill dhe Hillary Clinton. Bill e Pelosi, e cila është mikesh e Bidenit, pe i vitet 70. Ai ka deklaruar revistës prestigjioze Vanity Fair që natën s'pëmer gjumi edhe kur poqohet pëkon, sepse është prish me miku në sajt vjetër Joe Biden. Me gjithatë, ja vlen me u thonë që kjo luftë e demokratëve me thika pas shpine, nëse mujna me citu Michael Corleone në filmin Godfather, kjo nuk është kurgjo personale, Sony është repsisht për biznes. Demokratu pa të në dëshpru, Biden u a bënd të të pamundën e në mështetjen, i hutu me konfuz në gjdo fazë, a ishte i vetmi për rrëth 70-80 milion demokratve që e votojnë këtë parti politike që edhe matutje besante që mundet me fitu zgjedhjet. Si pasoj e kësoj, donatorët fillun mos me dhonë më pare për fëshatën e ti, e pa pare në Amerikës mundesh me fitu as për kryetarët katunit. Në 24 orët e para, kur u bë Harris kandidate, ju ndonë qindra miliona euro. Dollar, nëse u kryo dhe kë film. Nështë a rasishme, nështë a menume, ama kandidati a re demokrate, Kamala Harris, cilës Trump ka vështirësi me ja thonë emnin, kuptuat qëllimshëm në një form ose në një tjetër është e lidhën me Clinton, Obama dhe Pelosin. Me Pelosin e lidhë vend Lindja, të dyja gratë forta nga Kalifornia. Historikisht është konsideru problematike që një demokrati Kalifornis me u bon prezidenti Amerikës sepse pjesa tjetër i konsideron ultraliberal. Ndështë Kamala a banë këtë prejashtim. Me Clinton, Kamala e lidhë Sorosi enigmatik, Gogoli, republikan prapa çdo shkurë demokrate e shohin Sorosin, po në rastin e Clintonve dhe të Kamalës, le me kanë drejt. Çaty është edhe Gjorgja dhe Aleksandri. Sigurisht që republikanët e egzagjerojnë kur flasin për organizatën e krijojnë një demon pi Sorosit. Edhe këto e bojnë me qëllim për më pas efekt te votuesit e tij. Thënë po dojnë me prish njerëzimin me martesa as martesa. Kurse me personin e tretë, njëkohësisht më të popularizuarin mesën e demokratëve, Barack Obama, Kamala Harrisin e lidh ngjyra trupit, por edhe marrëdhënia aty në shnush politike 20 vjeçare. Pra në një form, këto tri klane brenda demokratëve arritën me u pajtu për një kandidat përbashkët, e kjo po mas mirin konventën që ata patën javën e kaluar në Chicago, e cila konvent më shumë i përngjonte ceremonisë çmimeve Oscar sesa një konvente politike. Te secili fols aty shihej gëzimi që nuk po kërkojnë votën për Bidenin, por për një kandidat të tretë që mundet me fitu zgjedhjet. Bashkë me Bidenin, demokratën rrun komplet qasin edhe strategjin, po bojnë fore e trika që nuk më ishen mi i bo me kandidatin e ty në dvjetër. E para, pe fillimi Trump ka bo hajgare me Kamala Harrisin që shkeshet aja. Oshtë konë Trump që i ka gjyku kundështarët e vetë, jo për nga politika që ata përfacuin, po për nga karakteri, që shflasin, që shkeshin, që shecin, që shsecin, që shveshen, që shveshen. Dej tash demokratët gjykojshin Trumpin për këto sillje, mirë po, me gjas të je po të fështirë me umor me të ndryshe, ata kanë vendos me amor një faqe për libres ti edhe me lujt me regulat e Trumpit. Këndryshimi pa pritën e kanë zonë Trumpin në kafil, veç ka s'po thët mos mimitoni mu, se unë e kam licencen për me bo show në skenë, kurse ju duni me folë për temat mërzishme si ekonomia, drejtësia, migrant, politika, jashtme. Deshtëm a nuk deshtëm, e deshtëm apo nuk e deshtëm, Trump ka bo show që pi vitit 2016, konferencat e ti për shtyp, tubimet e ti elektorale, debatët me kundështor politik, jënë konë ma shumë show se politik. Në krahasim me tu, Hillary Clinton e Joe Biden jënë dog byrokrat mërzitëshëm që operojnë brenda skriptav për cilët nuk e ki asë një kuriozitet për mi shiku në ekran. Tu je po që edhe rinia po shkon me Trumpin, demokrat kanë vendos me bo një kthejs të fort, me fut shohën dhe arktimin fushatin e tënë, plus që kandidatën e kanë perfekt për një gjotë tënë, këto pepranon dhe Trumpi, po thot po keshët. Kamala Harris, kesh fort e kesh bukur, lene që ka thot Trumpi. Aj kur po talët me këtë veqërit saj, e ka ma shumë pi smirës, e keshmi ashtë arma kryesurës saj.
është ngjitse dhe jep siguri. Sallat ku ajo po flet, po mushën me mijë njerëz, 10 fesh më shumë se sa kur ka fol Bideni. Tek e fundit ku shkon me ngu Bidenin. Trump po doket në panik kur po thot se fotot e tubimeve të Harris janë bërë me inteligjencë artificiale, sepse nuk ka as shumë njerëz aty. Në anën tjetër, në ato tubime morrin pjesë edhe mediat që janë aleatë të Trumpit. Edhe ato po shohin prezencën. Sidoqoftë, për me ia dhënë një dimension edhe më fani edhe më qesharak, u kujdes Barack Obama. Ai tu i fol për Trumpin gjatë konventës, tha se nuk po e kuptonte obsesionin e Trumpit për madhësinë e tubimeve. Sa për kontekst, një grua filma për të rritun ka pas thonë për Trumpin, që ka pas fjet me Trumpin, që Trump organin mashkullore ka të vogël. Prandaj Obama, kur po fliste për madhësinë e tubimeve, ai po ilustronte me dorë e gjithë salla, buqiti pe qeshmev. Nuk e la mongut me show as gruja ati Michelle, me një talme politike, mjaftuese, e cila në mesirash tha se kush do me i tregu Trumpit, kush po do me i tregu Trumpit, që puna për cilin ajo është të konkuru, mundet më konë një pun for black people, për njerëz me ngjyrë të zezë. Kjo është një deklaratë dhënë në kontekst kur Trump ka fol për para për njerëz me ngjyrë, kurse fjalimi Bill Clintonit ishte batut pas batute. Si kundër përgjigjen dhe i këture zhvillimeve, Trump ka bo dje një koalicion me Robert Kennedy në ri, djalin e Robert Kennedy të vjetër, senatorit famshëm që u padvron rrethonat pasqarume kur po garën të për prezident Amerikës. Robert Kennedy i ri po garën si kandidati pavarën, kurse nuk ishte bashkeq në sondazhe. Koalicioni me Trump duke që e pëti të funit një të shtymet mirë, në këto momente jo shumë të mira për të. Si dhe që tjetë, shtatori është muj majrënseshëm. Trump dhe Harris jënë pajtu për tri debate televizive e cilat kanë më konë absolutisht show në vetë vetë.